E diela pare e fillim shtatorit shënoi një numër të lartë turistësh në Kalan Rozafa. Shumica vin për herë të parë në Shkodër. Ata thonë se njerëzit janë shumë të dashur, ndërsa vendi këtu është i mrekullueshëm, bashkë me misterin e historisë Rozafës. We are from Italy. Vin nga Italia. Për mua është hera e parë në Shqipëri. Jam në Shkodër prej disa ditësh dhe sot kemi vendosur të vizitojmë Kalan, të njihemi me historinë. Di të them se qendra e Shkodrës dhe liçeni më tërhoqen shumë, ndërsa njerëzit shumë miqësor me ne. England. Unë jam nga Anglia dhe është hera e parë që vin në Shqipëri, po ngjitemi në Kalan Rozafa për të parë në brendësi. Besoj se do të vim sërish në Shkodër. First time in Shkodrën. Është hera e parë që e vizitoj Shkodrën. Unë jam nga Serbia, vin nga qyteti Novi Sad. Historia e Shkodrës dhe Kalas është shumë e bukur. Përveç të huajve në Kalan Rozafa nuk munguan as bashkëkombasi tan nga Kosova. Mirë, shumë vend i bukur, shumë vend i mirë. Pak më ngjarë me Slovenien në Kodo, shtëpiat, ngjyrat. Në Kalan Rozafa, hera parë që vini, si ju duket? Është hera e dytë, mirë shumë. Shqipëria është si vend i unë njëjtë, Kosovë, Shqipëri jemi një. Kështu që normal vend i jetë ku ka shqiptar të rjek ma shumë se sa vendet tjera. Kalaja e Rozafës vizitohet çdo ditë më tepër nga të gjitha moshat, vend atraktiv ku historia, arkitektura, peizazhi fantastik ndërthurën në mënyrë të përkryer. Numri i vizitorëve është gjithnjë në rritje, i cili përveç bukurive mban edhe misterin e historisë së Rozafës.